6 protesta në emër të Klodian Rashës nuk tregojnë zemrat ndaj qeverisë sipas kreut të saj Edi Rama, por keqpërdorje të rinjve nga presidenti Ilir Meta dhe ish kryeministri Sali Berisha. Nuk janë ata fëmijë të vetëdijshëm për ato që bëjnë. Janë të përdorë si mish për top, po është vetëm një tjetër akt i degradimit të Ilir Metës dhe të Sali Berishës. Këta dy janë. Këta janë ata që kanë predikuar revolucione, preduar se populli do marri përpara e ku diun gjitha këto. Ja ku i keni atje. Për Lulzim Bashën, si gjithmonë, kryeministri ndjen keqardhje. Mua më vjen keq për Lulzim Bashën. Dhe është një tjetër rast që provon se Lulzim Basha është një lider pa pik karakteri. Sepse jam i bindur që Lulzim Basha nuk ka asnjë lidhje me këto që ndodhin. Nëse do të ishte lideri i opozitës, do duhet të dilte dhe të thoshte që këto janë të papranueshme. Protestuesve që kërkojnë me zë të lartë ikjen e drejtorit të policisë Ardi Veliu, kryeministri ua bën të qartë se ky vendim kurrësi nuk do të merret në rrugë. Nuk vendoset në rrugë se kush ikën e kush ri. Vendoset në bazë të çfarë është e drejtë. I keqardhur për efektivët e policisë gjatë protestave, kryeministri Rama i cilëson ata viktima të dhunës. Jam ndier shumë keq për policinë e shtetit atë natë. Policia e shtetit është përdhunuar, nuk është dhunuar. Këtu përpara kryeministrisë. Është përdhunuar, nuk është dhunuar. E në rast se nuk do të ishte kryeministër, Edi Rama thotë se do të dilte vetë në protestë, por pa justifikuar në asnjë moment dhunën dhe sjelljen e të rinjve.